Bonjour. Tiens, Attends, tu es une ou pas? pour rien, pour. Si je contactais ça, ça tient à l'heure. À Bonne journée. Monsieur Doug, on est mort hier, Kate. Ben, ça coule Peut-être, après, ok. ça va. Ah, mais, m'en faites-vous? Jean-Michel, soit dit, Oh, Kate. yeah, sorry. Ok. Renault Hebir. Renault. Renault, jo Renault. Renault shkruhet, e lexohet Renault. Se që ato minat e më kemë po shkelu mina o Renault e një me bohëm Renault i Renault po bohëm bohëm që po bëni? Qëre? Që kja disa? Qëri që? Këtu bërë këtu, këtu që tu, apo shëti shka? O, që tu? Camera. Spesea? Mia. Tung. Na të më shkrim dhere të rronë pa bashkë. Hajnë i billet. E ma se ne të vazhdo në nina. Këta të njëjtë në kona në sidhen herë pina herë nina. Okej. Më këtë gjë, po? Thash pare, mësë përbi që t'je mina. Thash, për para hi kamune, këshyri dishka, se rëndu e thatë hi une. Thash, ju, une po hi. Qa që rruj? Tja, për shumë mine, qëri mine. Mm-hmm.